Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në RTK. Bashkimi Sindikatave të Pavarura të Kosovës mban sot në orën 14 konferencë të jashtëzakonshme për media. Antarësia e së bashkut është deklaruar pro pezullimit të përkohshëm të grevës së nisur tash një muaj më parë. Përmes një kumtese për media, së bashku ka njoftuar se 54.88% ose 11.809 mësimdhënës janë deklaruar për pezullimin e grevës, derisa 45.12% ose 9.707 mësimdhënës janë deklaruar për vazhdimin e grevës. Ka numri përgjithshëm i antarëve të zbashkut, që është 25.118, deklaruan që kanë marrë pjesë 21.516 ose 86.91% e mësimdhënësve. Sot janë bërë 25 vjet nga protesta studentore e vitit 1997 organizuar nga Unioni Pavarur i Studentëve të Universitetit të Prishtinës. Protestat i kishtë mbështetur edhe rektoria të hershëmi Universitetit të Prishtinës, Ejup Statovci. Në këtë përvjetor, Kryeministri Albin Kurti së bashku me disa nga organizatorët e protestës Bujardu Gollin dhe Driton Lajqin kam bërë homajet e varri i profesorit Ejup Statovci. Kryeministri Kurti ka vlerësuar lartë figurën e profesor Statovcit. Ai ishte edhe trim, edhe i urt, edhe institucionalist, edhe kryengritës, edhe akademik, edhe intelektual. Figur e jashtëzakonshme në kohën e duhur, që si askush tjetër, para ti e pas ti, ishte gjithmonë bashk me studentët dhe në boll të ndryshimeve të domosdoshme demokratike e kombëtare. Çdo përvjetor, si edhe ky 25 vjetori i protestës së studentëve të Universitetit të Prishtinës, na shtin të reflektojmë, të kujtojmë njeriu i cili ishte pranë studentëve të Universitetit të Prishtinës, profesor doktor Ejup Statovcin, i cili ishte më shumë se sa rektor i Universitetit të Prishtinës. Pa dyshim që dhimbja dhe për mungesën e tij është e madhe, jo vetëm te familjarët, por të gjithë ne që punuam së bashku. Nderojmë dhe kujtojmë veprën e tij në shërbim të popullit, shërbim të Universitetit të Prishtinës, i cili ishte sinonim i lirisë dhe i pavarësisë së Kosovës. Faleminderit për respektin që e bani. Dhe më besoni, po respektohet profesor doktor Ejup Statovci, rektor historik, si i thoni, rektor i rezistentës, të gjitha këto që ndrojnë. Por më kryesorja është se e respektojmë veten, e respektojmë vendin, ndërtojmë traditë, ndërtojmë histori dhe këto janë momente të pashlyeshme të cilat vazhdojnë edhe me tutje dhe ndërtojmë vazhdimisht traditën. Në Universitetin e Prishtinës më 3 tetor do të nisë viti i ri akademik 2022-23. Mbi 4.100 studentë të ri janë bashkuar UPS këtë vit në 10 programe studimore të ofruara në 14 njësi akademike. Universiteti i Prishtinës përmes një komunikate për media thekson se tetori përveç që shënon fillimin e vitit të ri akademik është edhe pjesë e pashlyeshme historisë fanxharjeve të vitit 1997, kur me një tetor të ati viti UPA-ja u shfaq në skenë si aktori kryesor në kthesën më të madhe historike për Kosovën. Janë gjetur dy vajzat e raportuara të zhdukura tash e sadit në Pej. Policia Pejës ka njoftuar se sot është lokalizuar vendodhja e viktimave dhe janë sjellë në stacionin policor në Pej nga një qytetar të cilin e kanë ndaluar në rrugë. Ato kanë deklaruar se nga shtëpitë e tyre janë larguar me dëshirën e tyre dhe deri më sot kanë qëndruar në një shtëpi të pabanuar në fshatin Qungur Pej. Pas intervistimit të viktimave, ka hetuesi të dyja vajzat kanë deklaruar se nuk dëshirojnë të kthehen në shtëpitë e tyre dhe në bashkëpunim me zyrtarin për punë sociale, dy vajzat janë sistemuar në shtëpinë e sigurt. Policia në Pej ka arrestuar të dyshuarin lidhur me ngacmimin seksual ndaj alpinistës Mrika Nikçi. Dyshuari pas intervistimit të prokurorit të shtetit është dërguar në mbajtje për 40 ditë. Alpinistë nga Peja, Mrika Nikçi u sulmua në qendër të Pejës. Lajmin e ka bërë të ditur vet ajo, duke u shoqëruar edhe me një video të momentit ku ndodhi sulmi në mbrëmjen e 27 shtatorit.
I me njërshëm ka qenë reagimi ministrës së drejtësisë Albulena Haxhiu, e cila përmes një shkrimi në Facebook ka thënë se për shkak të rritjes së rasteve të dhunës e ngacmimit seksual para disa javëve, kanë punuar në ndryshimin e kodit penal në drejtim të ashpërsimit të masave e dënimeve për dhunuesit dhe ngacmuesit. Të njëjtat do të procedojnë tutje javën e ardhshme, ka thënë Haxhiu, ndërsa kryetari i komunës së Pejës, Gazmel Muaxheri, ka thënë se dhuna është çështje sociale dhe politike, por mbi të gjitha është krimi dënueshëm për të cilin kërkohet reagimi i secilit prej nesh. Për herë të parë për vizitë zyrtare në Kosovë ka qëndruar presidenti FIFA-s Gianni Infantino. Ai këtë vizitë ka nisur me homazhe tek shtatorja e legjendës Fadil Vokri, derisa është takuar edhe me presidentin e vendit Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Osmani ka falendëruar presidentin Infantino pasi në kuvendin e parë të kësaj organizate, prej kur ai mori drejtimin e saj, e vendosi në agjend pranimin e Kosovës në shtëpinë e madhe të futbollit. Vet Infantino Kosovën e quajti si vend të bekuar. Vazhdojmë edhe me një lajm nga sporti. Qeveria e Kosovës ka ndarë 12 milion euro në projektin Kosova Shteti Gjudos. Ky program ka për qëllim zhvillimin dhe masovizimin e sportit të gjudos në Kosovë. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se rezultatet e gjudos janë kryefjala e sportit vendor tashe 15 vjet dhe se ato janë rezultate përmes të cilave identifikohemi se cili prej nesh, por edhe si shoqëri e shtetë. Presidenti Amerikan Joe Biden ka paralajmëruar Rusinë se Shtetet e Bashkuara nuk do të friksohen nga kërcënimet e pamatura, pasi presidenti Vladimir Putin aneksoi 4 rajone të okupuara të Ukrainës. Glava Donetskaj Narodnej Respubliki. Presidenti Rusisë Vladimir Putin duket se ka bërë një kërcënim të fshehtë për të përdorur armë bërthamore për të mbrojtur territorët e reja të aneksuara. Ai deklaroi se rajonet do të jenë përgjithmonë pjesë e Rusisë. Sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg e quajti aneksimin për shkallëzimin më serioz që nga fillimi i luftës. Në një fjalë mudhëheqës si rus pretendoi se qytetarët në Kherson, Zaporizhia, Luhansk dhe Donetsk kishin votuar për të qenë me popullin e tyre, me atdheun e tyre. Ai referoi të ashtu quajturave referendume të mbajtura në rajone në ditët e fundit, por Ukraina dhe qeveritë perëndimore i kanë dënuar votat si një mashtrim. Pjesa më e madhe e fjalimit të Putin u përdor për të sulmuar perëndimin. Ai tha se SBA kishte krijuar një precedent duke përdorur armë bërthamore kundër Japonisë në fund të luftës së dytë botërore në një kërcënim të dukshëm. Putin javën e kaluar tha se vendi i tij kishte armë të ndryshme shkatërrimi dhe se do të përdorte të gjitha mjetet në dispozicion duke shtuar se nuk po bën bllof. Kremlini e ka bërë të qartë se çdo sulm ndaj rajoneve të reja të aneksuara do të shihej si një sulm në tokën ruse duke sinjalizuar një përshkallëzim të luftës. Presidenti Amerikan Biden ju referua deklaratave të Putin si fjalet dhe kërcënimet të pamatura, por shtoi se Putin nuk do të na tremb. E ndërsa Putin foli në Moskë, 750 km në jug, forcat e tij po rrethoheshin nga trupat ukrainase në Liman, një qytet strategjik i rëndësishëm në provincën lindore të Donetskut, një nga 4 rajonet e aneksuara nga Rusia. E në Zaporizhia, një rajon tjetër i aneksuar, rreth 30 ukrainas u vran në një sulme raketa ruse mbi një kolon civile. Tropikalien ka goditur Karolinën e Jugut në goditjen e tij të dytë në SBA pasi kaloi nëpër Florida duke shkaktuar shkatërrim dhe viktima përgjatë trajektorës së tij. Ien u kthye si uragani kategorisë së parë pranë Georgetown të premten para se të humbiste pak fuqi ndërsa lëviste në brendësi, por rreziku nuk ka mbaruar. Përmbytjet parashikohet të vazhdojnë në gjithë rajonin përfshir Floridën për ditë të tëra. Zyrtarët e urgjencës në Florida njoftuan për 21 vdekje që nga mëngjesi së premtës. Ian ishte një nga stuhit më të forta që ka goditur ndonjëherë SBA-n kur goditi Florida si uragani kategorisë 4 të mërkurën. Gati 200.000 shtëpi dhe biznese në Karolinën e Jugut ishin pa energji deri të premtën në mbrëmje. Stuhi apo lëviz në veri me erëra maksimale të qëndrueshme prej rreth 85 km në orë, si pas qendrës kombëtare të uraganeve. Agjencia paralajmëron se Florida qendrore mund të shohë përmbytje rekord javën e ardhshme, duke shtuar për rrezikun e mundshëm që Ian mund të krijojë tornado në Karolinën e Veriut dhe Virginia, ndërsa po lëviz drejt Veriut. Presidenti Amerikan Joe Biden ka thënë se Ian ka të ngjartjet ndër fatkeqësitë natyrore më të këqija në histori në SBA.
Uragani Ian ishte shumë pak i dëmshëm se uragani Katrina i kategorisë 5, i cili vrau më shumë se 1.800 njerëz dhe shkaktoi 125 miliard dolar dëme, kur u përplas në Louisiana në gusht të vitit 2005. Ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillime të tjera të ditës, ju njohim në edicionin e radhës. Miru pafshim.